Mirë të Klan Kosovës, mirë se erdhët në emisionin Familja ime. Faleminderit shumë që çdo të shtunë dhe të diel qëndroni pranë televizorit për të na ndjekur neve, për të parë tema që ne i shtjellojmë së bashku me të ftuarit tanë, të cilët janë ekspertë të fushave të ndryshme. Nga ta ne marrim shumë këshilla, shumë informata, marrim shumë përgjigje në pyetjet të cilat i kemi në kokë dhe nuk i dim përgjigjet qoftë për sëmundje apo probleme tjera me të cilat përballemi secili prej nesh në përditshmërinë tonë. Sot në emisionin Familja ime kemi përzgjedhur të flasim për kancerin e lëkurës, një sëmundje kjo e cila gjithashtu ka një numër të madh të prekurve edhe në vendin tonë dhe mos flasim në vende tjera të cilat shënon një numër të konsiderueshëm. Është një sëmundje të cilët duhet të rrim gati, të jemi shumë të kujdesshëm dhe ka metoda se si mund ta parandalojmë nëse mund të themi ashtu, sepse faktikisht ne shumë shpesh e bëjmë veten duke ekspozuar ndaj rrezikut, e marrim rrezikun dhe e sjellim tek vetja, siç është për shembull gjatë verës, rrezitja në diell, e bëjmë në mënyrën e gabuar. Por do ta shtjellojmë këtë në emision me të ftuarit tanë, cilët do të na mësojnë më shumë, e cilët për sot janë Shkëndije Bruna është dermatologe dhe doktor Fisnik Kurshumli është patolog, cilët do të na japin më shumë këshilla. Sot, si kur më parë, pak më ndryshe se tjera herë, gjithashtu në studio kam edhe një mysafire tjetër, është kjo Belina Blakaj, të cilën e kam në studio. Do të afrohem pak të ajo. Belina, mirë se erdhe. Faleminderit shumë që ke ardhur në emisionin tonë. Faleminderit juve. Belina Blakaj është një nxënëse klasës së 8, është nxënëse në shkollën amerikane, e cila para pak ditëve ka marrë një vendim, një iniciativë të vetën, e cila është përkrahur nga shoqëria Familja dhe është pritur shumë mirë nga të gjithë opinionit që kam parë në sajtin e shkollës amerikane. Belina, mundesh pak më na tregu për ata cilët nuk e dinë për çka po flasim, për çfarë po bëj fjalë? Unë i kam dhënë donacion flokët e mia për fëmijë që kanë kancer. Belina, ç'është erdhë gjithë kjo ide? Që ky muaj është muaji tetor, është për kancerin e xhirit. Tash unë i ndjeki shumë faqe që janë kundër kancerit. Tash është një organizat, Locks of Love, edhe ata kanë pranu donator që kanë dashur mi dhënë donacion flokët, edhe unë kam dashur mi dhënë edhe tani. Ajo që është shumë e rëndësishme dhe që është ende më mirë në këtë iniciativën tënde është që ju jeni përgatitur psikikisht para muajit tetor dhe përveç psikikisht ju keni filluar edhe të kontriboni në shëndetjen e flokëve tuaj. Tregona pak më shumë. I kam ushqyer me plot vajra për mos mu dëmtu prej kemikaleve që i përdorin ata. I kam ushqyer me vaj bajamesh, vaj të ndryshme, të cilat kanë dëgjuar ndoshta edhe prej mjekëve të cilët kanë rekomanduar. Ndërsa kur e morë këtë vendim, e bisedove me familjen, me shoqërinë, si e pritën ata? Familja jame më ka përkra shumë, do prej shoqnive më ka thonë a je tranu e këse sene, ama do më kanë përkra tepër, kanë thonë kam shumë respekt për vendimin tënë, edhe ata dyqysh. Ndërsa sa po e pam foton e publikuar në shkollën e juj, me që përmenda jeni nxënëse, dhe me siguri ka pas edhe reagime të tjera, si ju kanë pritur ata cilët nuk e kanë ditur, por ju kanë parë vetëm kështu si befasi pa flokë. Edhe ata jenë çudit shumë, edhe më kanë thonë pse ke bo këtë sen, kër i kom kallëzu, janë prek shumë, edhe... Sa i ke pas flokë të gjata, Belina? I kom pas këtët, i kom pas diku 28 cm, kështët ka një besht. Po, okej. Kretë procedura, kjo ka qenë e vullnetit mirë. Tash është kryer misioni, kanë shkuar flokë në duart, ku ke pas? Po, kanë shku flokët. Kanë shku flokët. Ndërsa këtë motivim, ku e gjete? Dhe me thonë, keni aktivitetet tilla në shkollë që ju motivojnë, ju bënd të mendoni edhe për solidarizimin me të tjerët? Po, kena plot aktivitete. Javën e kalume kena pas Red Ribbon Week. Është kundër drogës, përdorimit drogës, alkoholit, tulifar... Do me thonë, bëni aktivitetet tilla që ju si të rinë të jeni të vetëdijshëm për problemet që mund na cilët, apo po ashtu të solidarizoni me ata cilët preken. Si po duket vetja, mu më duket shumë e bukur pa flokë. Nuk kam parë me flokë, nuk di si e dukur me flokë, por të shkon shumë kështu kjo pamje. Je përshtoj? Je ke pranu vetën kështu? E kom pranu se mas i kom prej flokët edhe i kom dhonë s'ka ndjenjë ma të mirë, nuk s'di që shme ta shpjegu fa ndjenjë në shpirt. Po, faktikisht ne po ndjemi aq mirë sa jemi pa fjalë, unë me zë i bëra disa pyetje sepse më ke emocionu shumë edhe prej kur të kam ftuar në studio, kam qenë shumë e emocionuar prej faktit që ti je shumë e guximshme dhe ne duhet në fakt të jemi të gjithë kaq të guximshëm dhe të solidarizohemi të paktën në mënyra të tilla, atë sa mundemi. Shpresoj që i kom motivu tjerë gjithashtu me bo këtë sen.
se nuk do me thonë mu prek nga kanceri për mu sensibilizu me ata që e kanë. Okej, a ka dikush prej shoqeve o shokve tu të cilët kanë thonë edhe unë po du me bërë? Jo, krejt kanë thonë, ti e konë shumë e guximshme që e ke bërë këtë sen, po në korsmuj me bërë. Korsmuj. Okej, Velina, nëse s'ki diçka për fund me thonë, a i mesazh për bashkëmoshatare tu? O, veç shpresoj me bërë edhe ata të njëjtin sen, ose me bërë diçka, nashta për ty është pak, ama për ata është ti për shumë. Ti për shumë, është kjo që ke bëti, është me të vërtet shumë, është mbreslanse, është për më krenu, edhe prindrit tu, edhe gjithë familja, edhe shoqënia që të rrethojnë, edhe çdo kush, edhe ti mbaje mend këtë si një diçka që një mision shumë të shenjtë që ke bën jetën tënde. Velina, të falenderoj shumë që na ke nderuar me ardhin tënde në emision, unë s'po të marr më shumë kohë, unë turoj shumë shëndet në jetë dhe shumë sukses gjithashtu në shkollë. Të qëndro vetëm edhe pak tu, para se të shkoni Belina prej studios, ju e dini mi që para se të fillojnë bisedën me të ftuarit tanë në emision, gjithmonë kemi rubrikën tonë të rregull këshillat e ushqimeve, kështu që ta ndjekim atë rubrikë dhe pastaj kthehemi për të biseduar në studio. Përshëndetje, po filloj me emisionin e radhës, ku sot si produkt kryesor kemi zgjedhur qumshtin. Qumshtin e në kopshtin tonë e përdormi në shumë ushqime, ku disa prej tyre i kemi përzgjedhur edhe sot. Për fillim kemi kek, në të cilin përbërës kryesor është qumshti, atë shërbejna me qumsht. Riz buke me krem djathtë, gjithashtu edhe kjo shërbet për mëngjes me një gotë qumsht. Kemi edhe krem vanile. Këtë shërbim për zomra, ku e kemi kombinu me çokoladë. Gjithashtu kemi edhe qumsht të riz, ku kryesori është qumshti. E ndërsa për sot kemi përzgjedhur qumsht me dorë dhe banane, ku do ta përgatitemi. Pari filloj me bananën. Këtë e kombinojmë edhe me dorë, mujna me përgatit edhe me penë tjera. Tani qesni qumshtin. Dhe e blujnë. Këtë zakonisht e përshërbina për zomra. Tani kjo është gati për servim.
Jemi këtu në studio, kemi parë edhe rubrika, kemi një rubrikë të rregull të ushqimeve, ndërsa doktoresh Këndje, faleminderit shumë keni kohë që s'keni qenë në emision, faleminderit që jeni ardhur prapë në emision. Do të flasim për kancerin e lëkurës. Çka në fakt është kanceri i lëkurës? Të hym këtu me një definicion që për pastaj të hym detaje më shumë. Po, ju falenderoj për ftesën, e përgëzoj këtë vajzën e re për iniciativën e saj të mrekullueshme, ishte mrekullueshme. Shëndeti dhe ushqimi janë dy gjëra që mund të lidhen shumë, sepse një organizëm i shëndetshëm i bën ballë gjitha problemeve, që një ndër to do të jetë është edhe problemi i lëkurës. Kanceri i lëkurës është një rritje apo një rritje pa kontrolluar e qelizave të lëkurës që nuk i përgjigjen rregullave të kontrollit të lëkurës dhe organizmit si rezultat i dëmeve që bëhen në atë lëkurë, në rend parë traumave të ndryshme, dëmeve nga rrezet e diellit, por edhe ushqimeve të jo të shëndetshme. Gjatë gjithë muajit tetor ne kemi dëgjuar thënie motivuese, thirrje për kancerin e gjirit, por jo shumë edhe për shpesh kemi dëgjuar për kancerin e lëkurës. A kemi në Kosovë shumë raste, doktor, me kancer të lëkurës? Po, në fakt, ka më shumë raste të kancerit të lëkurës se sa të kancerit të gjirit. Kanceri i lëkurës përfshin një spektër të tipeve histologjike që i quajmë ne të tumoreve malinje të lëkurës, andaj si entitet, pra është ndoshta edhe më i shpeshti prej tumoreve malinje, me cilat ballafaqohet patologu. Ndërsa me që kemi raste të shumta në vendin tonë, a jemi kështu të vetëdijshëm të shkojmë një kontroll rutine për të shikuar lëkurën, apo gjithmonë vinë tek dermatologu apo të shohin një dyshim? Kështu, unë njerë isha kyç në temën e magjistraturës që e kom pas për kancerin e lëkurës, me të dhënat që kanë qenë deri në vitin 2003, të cilat i kom grumbullu deri në atë kohë, 10% gjitha kancereve të gjithë organizmit kanë qenë kanceri i lëkurës, që është domethënë i madh në raport me kancere tjera. Po, tani nga ajo periudhë deri tani nuk është bërë ndonjë hulumtim, po, statistikor, po nga rritja vetdijes popullatës, çdo ditë më shumë, e shohim që domethënë kanceri është në rritje, po edhe vetëdijsimi është në rritje sipër, çka është një merit edhe mjekëve, po edhe mediave që domethënë kanë filluar ta potencojnë këtë gjë. Me që evidentoni rastet, a është secili kancer i lëkurës shumë i rrezikshëm, a paraqet mund t'i mbijetojmë me lehtë kancerit të lëkurës, a është e njëjtë me rrezikshmërinë baraz me kancerin e gjirit ose të tjerët? Ashtu si thash më herët, do thotë kanceri i lëkurës si emërtim në vete përfshin një spektër të tipeve histologjike. Tipi më i shpeshtë histologjik është ajo që e quajmë ne karcinoma bazocelulare, klinicistët e quajnë bazalioma e lëkurës. Është një tumor kushtimisht të themi malign, në kuptimin e rritjes potencialit infiltrativ të rritjes që ka lokalisht, mirë po ka prognozë shkëlqyeshme për shkak se potenciali metastatik është praktikisht zero, të themi, te karcinoma bazocelulare. Dhe kjo e bën, duke qenë edhe si entiteti më i shpeshtë të kanceri i lëkurës, atëherë kancerin e lëkurës e bën me prognozë relativisht të favorshme. Pastaj kemi karcinomën skfamoze, që është diçka prognostikisht ka prognozë pak më të keqe në krahasim me karcinomën bazocelulare. Dhe ndoshta mund të themi se në skajin tjetër të spektrit është melanoma malinje, tumor i qelizave të pigmentuara, e cila konsiderohet që ka prognozë më të keqe. Përpara është konsideruar si tumori më malinj i organizmit, edhe pse ajo nuk qëndron më, por është tumor malinj. Pra, ndoshta kjo ju përgjigjet asaj se sa është rreziku. Do të thotë varet nga tipi histologjik realisht. Po duke qenë se karcinoma bazocelulare ose bazalioma përbën numrin më të madh të kancereve të lëkurës, atëherë del se prognoza në përgjithësi është relativisht e favorshme dhe është e falënderueshme në aspektin e trajtimit. Ndërsa kush kanë predispozita më shumë që të preken nga kanceri i lëkurës, me që dim që kemi lloje të tipeve të lëkurës ndryshme?
Predispozita gjenetike është e rëndësishme, 30-50%, po edhe shprehit janë 50-60%. Do më thonë të rëndësishme. Çka do të thotë shprehit? Ekspozimi i ndaj rrezeve të diellit pa mbrojtje. Predispozit kanë, kur flasim për predispozitën gjenetike, do të thotë personat me tip 1 dhe 2 lëkurës, do thonë personat që kanë pigment pak, janë të bardhë, kanë sy të kaltë, flokë të qelët, ndërsa rrezik më të madh kanë personat që kanë flokë të kuq dhe sy të gjelbër. Do të thonë janë persona që ndjeshmëria do të thonë ndaj rrezeve të diellit është shumë e madhe, edhe fatkeqësisht te këta persona edhe përqindja e shfaqjes së kancerit, do të thonë më malin të lëkurës, melanomës është në numër më i madh. Edhe në rrasë se ata janë të kujdesshëm? Po kryesisht kujdesi nuk është në nivel sa që ne mendojmë. Edhe nëse mendojnë janë të kujdesshëm, ata mendojnë që kujdesi duhet jetë, do më thonë, vetëm atë pushimeve, jo në qytetin e vetë, jo vetë pushim ditëve të, do më thonë, me diell, verës, jo dhe dimrit, do më thonë, jo periudave vjeshtë e dimër ku po ashtu të këta rreziku ndaj rrezeve diellit është i madh. I kemi një rubrik në pyetjet e shtetarëve, sepse gjithmonë i lëm në mes të emisionit, po shpesh i marrim në hak pyetjet e atyre duke i marrë ne, kështu që ti ndjekim fillimisht pyetjet e shtetarëve, sot i kemi 3 pyetje e ndëgjojmë të parën fillimisht. E kom një pyetje, çka e shkakton kancerin e lëkurës? Kancerin e lëkurës e shkaktojnë dëmtimet nga jashtë. Një nga agentët, do më thonë dëmtues, janë rrezet e diellit, edhe ato në rreth të parë janë rrezet UVB, e në rreth të dytë janë rrezet UVA. Po përgjithse, do më thonë janë rrezet UVB, të cilat janë në masë më të madhe nga, do më thonë, prilli deri në tetor, që, do më thonë, e godasin lëkurën, edhe kryesisht në pjesët që janë zbulume të lëkurës, fytyra, gjoksi, durt, këmbët, janë pra pjesët më atakuara. Tjetër janë lëndimet të ndryshme, inflamimet të ndryshme, djegje të ndryshme, do më thonë, tash, do më thonë, lëndime do të thotë edhe grithje të vazhdueshme në një pjesë të lëkurës, e cila mund të jetë si shprehi ose edhe me thoj, po ose lëndime, do më thonë grithje në ndonjë mjet të punës. Do më thonë, kemi raste të shfaqjes së kancerit të lëkurës edhe tek persona të cilat bëjnë këto farkatartë, do më thonë që ato shkëndijat që atakojnë, do më thonë lëkurën, atyre po mas një kohë të gjatë mund të provokojnë, do më thonë. Kryesisht lëndimet, inflamimet edhe rrezet e diellit janë ato që provokojnë kancerin e lëkurës. Sa raportet që dhe këto lythat apo pikat e zeza mundën me qenë shkaktar, a janë dhe këto shumë të rrezikshme nëse lëndohen? Dëgjoj, pikat e zeza dhe lythat në populatin ngatrojnë. Lythat janë viruse. Do më thonë, ato janë viruse shfaqen të dikush që ka imunitetin e ulët, por nuk do të thotë që ato e provokojnë lëkurën. Janë disa lytha në regione tjera që tash nuk isha hi në këtë temë, se po i dalim nga kanceri i lëkurës, po, do më thonë, lythat nuk mund të provokojnë këtë kancerin, po pikat e zeza tash mund t'jenë ato edhe nevuse, nishane, benga që populata varësisht i qunë, ato mund t'jenë si shkaktar, nëse, do më thonë, mund të me qenë inicius të zhvillimit të melanomës malinje, do më thonë kancerit më të rrezikshëm, nëse ato ngacmohen, nëse ato digjen, ekspozohen rrezeve të diellit, edhe nëse kanë predispozitën gjenetike. Në rastet kur pacienti lajmërohet te dermatologu për ndonjë ndryshim të lëkurës ose ndonjë lëndim, siç i përmendi doktoresha, pastaj si janë procedurat për të parë nëse ai vuan nga kanceri i lëkurës? Gjithçka fillon me një dyshim klinik nga klinicisti. Klinicisti e ka një dyshim.
në parim lezionet e lëkurës të cilat nuk shërohen ose vetvetiu ose me terapi konservative, përmes aplikimit të yndyrrave, substancave të ndryshme topikale, atëherë vjen momenti kur klinicisti vendos me marrë një mostër dhe me dërgu në histopatologji. Dhe aty janë dy qasje. Njëra qasje është mund të merr një biopsi, një mostër që quajmë ne biopsi incizionale, ku vetëm merr pak nga ai ndryshim dhe çon në laborator, ose mund ta largojë në tërësi ndryshimin që quhet biopsi ekscizionale dhe dërgohet në laborator të histopatologjisë dhe pastaj patologu mirët me atë mostër, është punë e tij. Gjithçka fillon me ekzaminimin makroskopik që i themi ne, me sy e vlerësojmë ndryshimin në aspektin makroskopik, marrim mostrat, i procedojmë në përmes procedurave laboratorike përkatëse. Në fund kemi preparatin mikroskopik, të cilin ne e analizojmë përmes mikroskopit dhe pastaj vlerësohet praktikisht histologjia, vlerësohet ndërtimi, qelizat, aranzhimi të tyre e tjera, dhe në fund jipet një mendim, një konkluz mikroskopike dhe jipet edhe diagnoza aty ku është e mundën. Dhe kështu shkon praktikisht procedura. A zgjasin këto rezultatet e këto? Po, është një procedurë e cila po. Unë them se procedurat histopatologjike nuk janë me jep gjakun në mëngjes dhe me marrë rezultatin në orën 2. Për shkak se në momentin kur mirët një mostër indore nga pacienti, atëherë llogaritet së paku 24 orë ose 6 deri 48 orë duhet të qëndrojnë në substancë fiksuese. Pastaj janë procedurat laboratorike të dehidrimit, kallëpimit e tjera të cilat zgasin dikun rreth 18 orë, pak a shumë. Pastaj është procedura e ekzaminimit mikroskopik, e cila varësisht nga ajo se sa është rasti i komplikuar, i koklavitur, ato kërkojnë edhe ato një kohë. Kështu që është një procedurë e cila në rrethanat më të mira zgat dikon 48 orë, 48 orë. Një ankthi madh. Po, edhe këtu edhe në çdo vend të botës. Është protokolli laboratorik është i tillë. Dhe këtu nuk po i përfshi rastet e koklavituna, rastet që kërkojnë konsultim, rastet që kërkojnë ndoshta mendim të dytë mes ekspertëve e tjera. Në qartë. Ta dëgjojmë pyetjen e dytë të qytetarëve, të shohim për kënd është kjo. E kam një pyetje, a është rrezikshëm ekspozimi i tepërt i lëkurës në rrezet e diellit? Doktoresh, pak a shumë me përmendet i rrezikun e ekspozimit, po ja vlen me përmend sepse kurse si të bindemi që dielli jo vetëm që na bën të dukemi bukur, po gjithashtu mund të na shkaktojë një smundje vdekje prurse. Rreziku nga rrezet e diellit është i madh. Na kemi domethënë dobi nga dielli, përfitime, sepse natyrisht na nevojitet vitamina D të prodhohet, por ajo duhet të jetë në masë, domethënë ekspozimi. Rrezet e diellit janë ato që mbrin në lëkurë, domethënë janë UVA dhe UVB. Rrezet UVB janë ato të cilat fatmirësisht nuk e depërtojnë xhamat, po në lëkurë lojnë damin e madh në drejtim të provokimit të kancerit të lëkurës. Kjo veprim i rrezeve UVB grumbullohet nga fëmijëria. Domethënë që nëse ekspozohet nga lindja, edhe domethënë ajo lëkurë që është shumë e ndihshme, edhe çdo herë grumbullohet ai efekt në vazhdimsi gjatë gjithë jetës, edhe në një moment kur domethënë bëhet mjaft, domethënë kur lëkura humb atë kapacitetin e regjenerimit, domethënë të vetvetiut, atëherë fillon e zhvillohet kjo. Ndjeshmëria më e madhe është tek fëmijët. Një fëmijë deri në moshën 6 mujor nuk guxon të ekspozohet fare në diell. Prej moshës 6 mujore do të thotë gjatë rritjes mund të ekspozohet vetëm në orët e jo në orën e mëngjesit, as pas orës 10 jo, edhe dikur pas orës 5 masdite. Domethënë edhe ato me mbrojtje. Rrezet UVA
janë ato të cilat depërtojnë thërë në lëkurë. Nuk janë direkt përgjegjëse për kancer të lëkurës, po janë përgjegjëse për dëme tjera dhe provokojnë smundje kronike, plak edhe këto estetikën, do të problemet estetike. Prandaj, duhet pasur kujdes që kur të përdoren mjetet mbrojtëse dhe kremat mbrojtës, ata duhen të potencohen në krema, a janë UVA, UVB, apo janë të ndara. Nëse i kanë të dy, mbrojtjen, për dy komponentat është më i mirë, po kryesisht duhet të koncentrohen në UVB. Ajo që kremi i cili e mbron lëkurën dhe i ndalë këto reze. Po, me që i përmende kremat, shpesh kanë dilema, sidomos nënat për fëmijët dhe për qindjen se sfare të marrin. Po, kjo do të thotë përqindja duhet me qenë maksimale. Po, maksimale që mendohet është 50. Në vërtet, është një farë teorie që 30% është maksimumi, 30% është maksimumi i mbrojtjes përmes kremave, po prapë se prapë ndonjëherë dëshirojmë me i besu edhe po 50-shit, por kjo sasia që qitet duhet të dihet, për shembull tek një fëmijë ose duhet qitet një lugë e madhe supë ose edhe 2 lugë që ta përfshin gjithë trupin. Nuk ka gjithë lyhet një shtresë e hollë, po tjetë shtresa e trash, po, që ta arrijë efektin mbrojtës. Ndërsa kemi edhe një pyetje, pastaj do të kthehemi me pyetjet tona. Kam një pyetje, a janë këtë nishanët kanceroze dhe janë të rrezikshme për neve? A janë krejt nishanat kanceroze? Nishanet janë ndryshime, të cilat lajmëron si rezultat i grumbullimit të qelizave të pigmentuara të lëkurës. Qelizat e pigmentuara të lëkurës, respektivisht melanocitet, luajnë rol mbrojtës për lëkurë, kanë rol mbrojtës për lëkurën, dhe thotë ato përmes pigmentit melanin, të cilën e shpërndajnë përmes zgjatimeve të tyre dhe në qelizat tjera të epidermisit, ja mundsojnë lëkurët një lloj ombrele kundër rrezeve të diellit. Dhe pyetja është, a janë të gjitha nishanet kancerogjene? Të gjitha nishanet nuk janë kancerogjene, por ka nishanet të cilat kanë potencial kancerogjen. Parim nishanet e lindura të mëdha, që quajmë nishane kongenitale të mëdha, e kanë një potencial të transformimit në melanoma malinje, që është tumori i melanociteve, edhe gjithashtu është një entitet tjetër, sindroma e nishaneve atipike, respektivisht njerëzit të cilët kanë shumë nishane në trupin e tyre, ata konsiderohen si persona të cilët janë potencialisht të rrezikuar që të zhvillojnë melanom dikur gjatë jetës së tyre. Tek nishanet ekziston një rregull kështu të klasike, që nishanet të cilat nuk e tejkalojnë perimetrin e lapsit, ju keni parasysh lapsin shkollor, dhe nishanet të cilat nuk e tejkalojnë perimetrin e lapsit, kanë kufin të rregullt, do të thonë kanë ngjyrë homogjene, janë nishane benigne. Nishanet të cilat tregojnë zgjatime, ndryshime në lëkurë, të cilat e tejkalojnë perimetrin e lapsit, këto nishane duhet të hulumtohen. Ndërsa kur the pak më herët nishanet e mëdha, e pa të fjalën e mëdha në sipërfaqe të lëkurës apo të larguar nga lëkura? Jo, nishanet e mëdha në sipërfaqe të lëkurës. Nishanet kongenitale janë ndryshime me të cilat personi lind ose zhvillon herët në fëmijëri të hendshme. Këto janë zakonisht nishanet të cilat shihen në pjesë ndryshme të trupit dhe janë të kaft ose të zi dhe zakonisht e kanë sipërfaqen me çime, nëse pajtohet të këtëresha shkëndije. Janë pak më të çrregullt, janë më të mëdhej, sipërfaqen, teksturën e kanë më të vrazhët në krahasim me nishanet tjera. Dhe thuhet se nishanet e lindur të cilët janë të mëdhej, kanë një potencial neoplastik, të themi. Kështu ka nishane të cilat përfshin një gjymtyr një gjymtyr, ose ka nishane të cilat i përfshin gati gjysmën e trupit, të cilat janë raritete, por janë të dokumentuara si raste. Doktoresha, a kemi shtu këtë kjo pytja? Po, nishanet, do më thonë, pajtona me doktorin, që jo gjithë janë të rrezikshëm, por shumë nga ata mund kanë potencial të
të zhvillohen në melanoma. Edhe pse në përvojën tonë kemi raste që melanoma shfaqet në një lëkurë të shëndosh, pra aty ku nuk ka pas fare, kryesisht janë raste të gjenetike ose persona që kanë çrregullime të imunitetit. Por nishanet si nishane duhen të ekzaminohen të dermatologu me dermatoskop. Është një aparatur e vogël me cilën rritet, ai ndryshim, masi 40 herë deri në 70 herë, varësisht prej llojit, edhe me aty na i shohim disa elemente të cilat neve na shtin të dyshojmë që ai mund të jetë një nishan i cili ka fillu të ndryshoj, ka fillu të alteroj në malin, që s'na pëlqen as të themi, ose shohim disa elemente të enëve të gjakut aty, që shohim që po ndodh aty diçka, nuk shohim elemente, përpiqemi me qetësu me krema, nëse ata nuk e arrijnë brenda muajit, atëherë sugjerimi është hekja kirurgjikale. Një beng, një nishan i cili ka shumë ngjyra, edhe ato ngjyra nuk janë të një trajtshme, domethënë duken janë në anglisht thuhet ugly duck. Domethënë si ajo pata rosaku i shëmtuar, domethënë dallon nga tjerat, edhe është pak me shumë ngjyra jo i rregullt, atëherë patjetër duhet të ekzaminohet nëse gjatë ekzaminimit dermatoskopik janë disa parametra që neve na thojnë dyshim, na ose mund ta përcjellim ose do të thotë duhet të bindet pacienti që ai duhet të hiqet në mënyrë kirurgjikale. Edhe këtu e kisha shtu se gjithmonë ekziston ajo tabuja që ngaherë mos preket. Duhet ta kuptoj popullata, besa edhe disa punëtorë shëndetësorë, që prekja nuk është me hek. Prekja që është ndaluar është ngacmimi. Në çfarë do mënyre, rrezitja, djegjet, lëndimet, ato janë domethënë prekje. Ekscizioni kirurgjik, heqja kirurgjikale nuk është prekje, se ti në atë mënyrë e ki hek një ndryshim i cili nëse, fatmirësisht, nëse del që nuk është i rrezikshëm, nuk e ki aty, domethënë e ki një nevojë më pak. Nëse e ki hek me kohë, domethënë, atëre është patologu i cili na tregon çfarë faze zhvillimit janë qelizat dhe a kemi bo mirë, po zakonisht boj mirë, po a ka qenë heqje që kemi mujt me evitu, apo kemi vepru me kohë. Nëse muj të shtoj diçka shkurt, absolutisht pajtoa me doktoreshën Shkëndije. Në shtetet skandinave ku popullsia është ma e ndihshme ndaj rrezeve të diellit, për shkak të tenit të lëkurës, të themi kështu, ata i largojnë, ata ka një lloj vetëdijsimi të përgjithshëm se këto ndryshime duhet me i largu, ata i largojnë me vetëdije të plotë. Do thotë, po është, më pëlqeu ajo që tha doktoresha Shkëndije, përveç popullatës, vetëdijsim edhe i punëtorëve shëndetësor, deri dikon sa i përket kësaj. Asnjëherë nuk bën keq pse e hjek një ndryshim të dyshemt. Asnjëherë nuk bën. Asgjë të keqe nuk ka. E keqja është me e lënë ndryshimin e dyshemt në organizëm. Ndërsa cilat janë simptomat që ne të dyshojmë që kemi diçka problem me lëkurën tonë, të drejtohemi tek dermatologu ose patologu. Që të lajmërohesh te dermatologu është personat që kanë shumë nevuse. Po. Ata patjetër duhet një herë në vit të lajmërohen te dermatologu, një herë në muaj duhet të ekzaminohen nga vetë ose nga familjarët. Të shikojnë nëse ka ndryshime. Shohin a ka ndonjë ndryshim i ri, apo ato që janë, unë edhe i them fotografoni. Edhe leni atë fotografi. E shifni mas një muaj, 2 muaj, shifni ndonjë nevojë të ri, shifni ndonjë që ka ndru me sytë juaj ose në fotografi, atëre e janë. Edhe tjetër, do më thonë një në vit të dermatologu. Kush tjetër duhet të lajmërohet te dermatologu? Personat të cilat gjatë jetës tyre kanë pas djegje. Në më thonë, kanë qenë në pushime, në pishina, janë djegë, ata patjetër duhet të ekzaminohen. Personat që kanë pas lëndime të ndryshme, do më thonë, kanë rezatime të ndryshme, ta duhet të lajmërohen. Dhe tash,
di që do të janë kundër meje, po edhe personat që kanë bo, do më thonë, banjo apo solariume, do më thonë gjatë jetës, nëse kanë bo disa dhe është grumbullu aje efekti, janë bo disa ora, ata pa tjetër duhet të lajmëron për ekzamin. Ndërsa e përmendëm herët kur djegën gjatë pushimeve verore, a duhet ato momente gjatë djegjes të vinë të kontrollohen, apo ka raste kur shërohen dhe pastaj rreziqi mbetet ende në lëkurë? Do më thonë, lëkura organizmi ka aftësi të vetë të regenerimit, po nëse djegja është në një masë, do më thonë, atyre nëse djegja shkallës 2A ose 3, atyre do më thonë regenerimi është pak i mundshëm, edhe mbesin edhe cikatrikse. Në cikatrikse mund të zhvillohen, do më thonë, kanceri lëkurës. Ose nëse nuk e ka pas do një djegje të madhe, po gjdo verë është djegë, në vazhdimsi djegje të vogla, edhe ata, do më thonë, nëse është të i kalu kapaciteti regenerusi lëkurës, do më thonë, atyre ka mbet një defekt në gjenën, do më thonë në qelizën në nukleusin e qelizave të lëkurës, që ato e majnë në mend, edhe hakmerën. Në fakt, një nga faktorët e rrezikut për kancerin e lëkurës është një person i cili ndonjëherë në jetë ka pas një djegje të rëndë nga rrezet e diellit. Konsiderohet faktor predisponues për kancer, është faktor i rrezikut. Ndërsa shumë shpesh predispozitat e njerëzve për të marrë seriozisht një sëmundje apo një simptom është shumë e zbetë, sepse duhet t'ja bërë shumë të madhe që aje t'jetë disiplinuar në terapi. Shpesh nështë si dermatolog ose patolog i thuni që është një stad e zhvillimit fillestar dhe nuk është diçka rrezik dhe ndoshta s'është disiplinuar në terapi, kjo e rrezikon që aje të ketë në përfundim fatal ose të jetë i prekur ndoshta edhe me melanoma? Po, fatkeqësisht, kam në praktikën time, kam edhe raste që rezistojnë të hekin, edhe natyrisht që kanë përfundu me fatalitet, po i kam edhe rastet që më ndreqin ditën, javën, kur i shaf edhe kur më kujton, ose vinë për çështje tjera, që përkundër faktit që kanë qenë me kancer dhe ato më të zhvilluar. Melanoma, ata kanë hek, do më thonë, ata vazhdojnë jetojnë, edhe do më thonë janë raste që do më thonë vazhdimisht i përmendi për me i bi njerëz që duhet hiqet. Ajo që është e keqe, nuk duhet lëndë, po, nëse i jep rast, ajo po do dëmtoj. Nëse e hek nga trupi, nuk ka se si dëmtoj. E qartë. Ndërsa ju e keni një rol, po ashtu të rëndësishëm gjatë transmetimit e lajmet, kur me që evidentoni si sëmundje, qofte e stadit më të fillestar, apo dhe më zhvilluar, sa është e vështirë kjo punë për... Para se të përgjigjem me këtë pyetje, me kënaqësi mund të konstatoj se komunikimin mes klinicistit edhe patologut ka avansu prej vitit 2000 deri tash në këtë vit në cilin jemi, për shkak se ka pas nevojë në fakt ky interaksioni mes klinicistit e patologut është shumë i rëndësishëm, për shkak se nuk është se një pacient ka kancer dhe edhe pikë. Po, se qka nënkuptojmë me kancer, do me thonë, aty e thash edhe në fillim të emisionit, është një spektër i tipeve histologjike, i gradeve histologjike, i stadeve tjera, të cilat gjitha kanë implikime shumë të rëndësishme në trajtimin, në prognozën e të pacientët me këto sëmundje, dhe ne falë këtij komunikimit mirëfill që kemi me klinicistin, jemi në gjendje që pacientin e caktuar ta vemi në një pikë të caktuar të stadit evolutiv të kancerit, të themi kështu. Dhe atëherë praktikisht jemi shumë e kemi më qartë ose kemi më qartë prognozën e sërim prognostike, si do të shkoj prognoza, si do të shkoj terapia të pacienti i caktuar ose të pacienti tjetër. Dhe ashtu si tha doktoresha, ka raste ku fatkeqësisht lajmërohen në stadit të avancuara dhe ne këtë ja komunikojmë klinicistit, si patolog, roli jonë është ai, por fatmirësisht kemi raste kur edhe diagnostikohen në stadie relativisht të hershme, kur prognoza është e mirë, mos themi e shkëlqyeshme.
varësisht do thot nga tipi histologjik dhe atëherë këtë punën tonë e bën mjaft të falenderueshme. Po, kjo është po pikërisht që tha doktoresha paraprakisht, kur ka raste cilët e ka tejkalu tash me kancerin dhe u andrejqin ditën si doktorve, po më shumë ti vetës dhe familjeve të tyre. Kampanja për vetëdijsimin për persona që mund të prekin nga kanceri lëkurës ka gjatë gjithë kohës, mirë po ato cilat ndoshta janë më të rëndësishme dhe më të besueshme janë kur vetë persona cilët e kanë tejkalu këtë gjë e i rrëfejnë ato eksperiencat e tyre. Ne në storje tani kemi bërë një përmbledhje të disa personave cilët tregojnë se në për gjitha fazat që kanë kalu dhe cilët dojnë me i vetëdijsu pothuajse të gjithë njerëzit se sa të vetëdijshëm duhet jenë për rreziqet. Ti shohim. Unë jam Andrew Rust. Kam kaluar shkallën e 4 të melanomas. Unë jam Elizabeth Lu dhe kam tejkaluar fazën e 4 të melanomës. Unë jam Michael Birchall, në vitin 2013 kam shpëtuar nga melanoma. Unë quhem Louise Power. Në vitin 2012 jam diagnostifikuar me shkallën e 3 të melanomas. Kam pasur shumë shanja të ndryshme në trup që më kam bërë të dyshej. Kam qenë te infektologu për shkak të kruarje dhe aty e kam kuptuar problemin. Kam menduar që do vdes, me që ishte shokuese dhe shumë serioze. Fillimisht kam pasur një shanjë në kokë dhe më pas në stomak i cila është rritur. A PET scan and found some in my lung as well and had a third of that removed. Kur jam diagnostifikuar, vajza ime ishte 1 vjeçe dhe kjo ishte vështirë, sepse doja ta shihja duke u rritur. Ju nuk mund ta imagjinoni se çka po ju ndodh, sidomos kur jeni duke ndërtuar karrierë. 25-year-old male, you know. Kam pa raste të shumta, por kur nuk e kam menduar se unë do të jem pjesë e saj. Ishte shokuese, sepse kur më parë nuk kam përjetuar diçka të tillë. Për disa vite jam kontrolluar për një shenjë që kam pasur në kokë, por nuk ka qenë shqetësuese. Kam menduar se nuk do të jetë shumë serioze, por u bëra i fortë. Pjesa më e vështirë ka qenë të shohësh familjen duke vuajtur. Vendosa të operohem dhe kjo më ka shpëtuar. Një ditë vendosa të dalë, të kënaqem, të qetësohem dhe në fund vendosa të operohem. Motra ime ishte ajo që më përkrahu më së shumti dhe bashk marrëm vendimin ta luftojmë sëmundjen. Shumë shpejt vendosa më premtuan edhe disa vite jetë dhe këtë përshijoj në mënyrën më të mirë. Operimi ka shkuar shumë mirë dhe unë jam i lumtur për vendimin tim. Shpresoj ta gjeni shpëtimin, mos u dorëzoni. Jeta ka shumë momente të mira dhe ja vlen t'i shijoni dhe këtë duhet ta bëni. E kemi parë një material shumë emocionues, ka rrëfime prekse të cilat motivojnë edhe të tjerët që t'jeni më të kujdesshëm dhe t'i kushtoni shumë rëndësi edhe këti, nëse mund të them detaj, sepse lëkura nuk është vetëm një detaj vogël, është diçka shumë e madhe që duhet patjetër t'i kushtojmë vëmendje dhe rëndësi dhe kohë për të kontrolluar her pas here tek ekspertët e kësaj fushë. Është koha të ndajmë shkurt për marketing dhe kthehemi prapë për të vazhduar bisedën në studio.
Jemi këthy pas një shkputje të shkurtë, ndërsa Majlinda po ashtu është një gazetare cila në terren i sjell edhe rrëfime dhe statistika e çdo gjë tjetër për temat që flasim ne në studio. Po, Soranda, me që jemi dhe statistika, do me thonë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, brenda një viti preken 1 milion njerëz nga kanceri i lëkurës, ndërsa ne edhe pse jemi një vend i cili pranverë dhe verën kemi të nxehtë dhe kemi rrezikshmëri nga rrezet e diellit, ne në sori kemi sjell statistika që janë bërë në vendin tonë, do me thonë gjatë vitit sa janë të prekura qytetarët me kancerin e lëkurës, a janë të gjitha këto raste të shërueshme në vendin tonë, e shohim storien. Ekspozimi ndaj diellit është shumë i rrezikshëm. Rrezatimi diellor është faktori kryesor që shkakton kancerin në lëkurë. Të prekur nga kjo sëmundje ka çdo ditë më shumë. Kanceri i lëkurës është një prej kancereve më të shpeshta në total. Si sëmundje, kryesisht në paraqitet me 3 diagnoza kryesore, ato janë karcinoma bazocelulare që është më e shpeshta, karcinoma squamocelulare që është për nga renditja e dyta, edhe melanoma maligni e cila është një diagnozë që për fat mirë nuk haset sa këto tjera në mënyrë as të shpesht, por që është më agresive dhe më problematike. Melanoma është forma më rrezikshme e kësaj sëmundje. Ajo shpeshherë din të jetë edhe me pasoja fatale. Brenda një viti, po flasim për vitin 2013 dhe 2014, numri mesatar i pacientëve me melanoma maligni, po flasim për pacientët të cilët na paraqiten me diagnozën e cila është më problematike, janë rreth 20. Pra, nuk mund të themi që ka rritje, është një numër relativisht stabil i rasteve nga viti 2013-2014 dhe pothuajse me këtë trend është edhe viti 2015. Pacient me melanoma maligni të cilët gjendja e tyre nuk ka shkuar mirë është mund të themi që janë disa raste që pothuajse është një trend i cili e njeh gjithë bota. Melanoma maligni është një sëmundje e cila është rezistente, prandaj kërkohet gjithmonë me ngulm që diagnostikimi i tyre të bëhet në stadë shumë të hershme, ku kirurgjia do të ishte mjekimi kryesor. Në fazat tjera, në fazat e avancuara, edhe lokalisht avancuara, po edhe në stadë metastatike, atëherë prognoza është më e disfavorshme. E më rëndësishmja është që edhe në vendin tonë trajtohen të gjitha këto raste. Pacientët me melanoma maligni pothuajse të gjithë mjekohen këtu tek ne. Mjekimi sistemik i cili bëhet është trajtim standard, përdoren protokolle standarde dhe këto mjekime ju ofron edhe kirurgjia me pjesën e tyre të mjekimit, po ashtu edhe ne ju ofrojmë pjesën tjetër që është trajtimi me imunomodulator dhe mjekimi me kimioterapia. Pra trajtohen të gjithë tek ne. Kanceri i lëkurës nuk përjashton asnjë moshë. Për më të prekurat janë mosha 55 deri 65 vjeçare. Sa i përket shtrirjes së këtyre diagnozave nëpër grup mosha të caktuara dhe në shpërndarjes nëpër regjionet ndryshme të Kosovës, mund të themi se karcinoma bazocelulare është më e shprehur me kalimin e moshës. Pra, sa më tepër që zgjatet ekspozimi dhe rrezeve të diellit, ekziston edhe rreziku më i madh. Normalisht ndjeshmëria, lëkura e bardhës më e ndjeshme, lëkura, pastaj dallojnë edhe këto, por sa i përket karcinomës squamocelulare, mund ta hasim edhe në mosha shumë më të reja, kurse melanoma maligni nuk e ka një moshë caktuar cilën e prek. Normalisht që mosha e mesme është më tepër e atakuar, por prap është e shpërndar pothuajse në për gjitha moshat. Jemi këthy pranë studion, ndërsa për ata që po na shikojnë janë shumë të interesuar, për ata të cilët janë ende me shëndet të mirë, janë ndoshta të interesuar të dinë cilat janë mënyrat e arta apo rregullat që duhet të ndjekim që ne të kemi një shëndet të mirë të lëkurës tonë. Përveç asaj që e përmendet të ekspozimit të diellit, çka tjetër është e rëndësishme?
Po, një ndër pyetje tash që ju bëj pacientëve është sa hecni. Po. Po. Edhe përgjigja është ose çka ka të bëj kjo me lëkurën. Domethënë, çdo inflamim që është në organizëm, si i brendshëm, si i jashtëm, është potencial për zhvillim të kancerit të lëkurës. Këtu hyn edhe tek personat të cilët kanë predispozit për kancer të lëkurës, ata persona s'duhen me lënë inflamim në trup. Çka është inflamim? Është kallje. Domethënë kallje nisi që nga aknet, që janë inflamime, nisu që nga lëndimet, djegjet, domethënë inflamimet nga ushqimet jo të shëndetshme. Çka do që provokon inflamim në organizëm është rrezik për zhvillim të kancerit. Çka ka të bëjmë këtu me hecja? Po. Hecja, domethënë, është mënyrë natyrale e hekjes së inflamimit në trup, sepse duke hecë ti rrit qarkullimin e gjakut, oksigjenohen ato pjesë të lënduara në organizëm, ushqehen më mirë, hiqen toksinat dhe në këtë mënyrë një trup është, domethënë, është i shëndetshëm. Kjo nuk vlen vetëm për kancer të lëkurës, po vlen edhe për kancer të lëkurës. Kështu që pos dëmtimeve që i përmendëm deri tash, është edhe personat të cilët rrihen shumë gjatë, pa lëviz, domethënë për shkak të mundësive për inflamime të mëdha, qarkullimi i gjakut jo adekuat, mos eliminimi i toksineve në vendet që janë të grumbulluar me inflamime, pra mundësia për kancer është më arritur. Ndërsa si kemi kushtet në vendin tonë për evidentimin dhe shërimin e kësaj sëmundje? Me që punoni edhe në QKUK. Po, kështu, shumica e pacientëve gravitojnë në QKUK, realisht, dhe aty është numri më i madh praktikisht i rasteve që evidentohen. Tani, unë numrat nuk i di, realisht, statistikat, mirë po në bazë të një lloj observimi, kështu gjatë viteve të akumuluara të punës, mund të konstatoj se tipi më i shpeshtë i kancerit të lëkurës është karcinoma bazocelulare ose bazalioma, që ka prognozë të shkëlqyeshme. Është e falenderueshme në aspektin e terapisë, të trajtimit të tjera është i suksesshëm. Tipi i dytë është karcinoma skvamoze ose klinicistët e quajnë spinalioma. Është diçka më i keq se karcinoma bazocelulare, mirë po prapë me një eksizion të plotë me një stad të volitshëm klinik, edhe kjo e ka prognozën mjaft të mirë. Që ofrohet në vendin tonë. Ofrohet në vendin tonë, po. Dhe pastaj e përmendëm melanomën, e cila gjithashtu në një stad të favorshëm klinik e identifikojmë, edhe aty pritet një prognozë e mirë në parim. Pastaj janë edhe entitete tjera të cilat se ka shumë lloje me qindra entitete në kuadër të asaj çka i themi kancer të lëkurës, kemi limfomat, kemi tumoret neuroendokrine e tjera të cilat janë më të rralla, por janë prezente aty. Pastaj kemi tumoret na folëm deri tash praktikisht për tumoret e epidermisit, që është shtresa sipërfaqësore e lëkurës, kurse lëkura edhe ka shtresën e thellë që quhet dermisi, dhe aty kemi prap tumore të dermisit e tjera. Janë më të rralla, por i identifikojmë edhe ato komas kohë. Kisha ndërhyr tash se doktori tha që fatmirësisht këto bazaliomat apo kanceri bazocelular është jo i rrezikshëm, por nisur nga këto shprehit dhe tabut tek ne, kryesisht pacientat vinë në stade më të vonshme. Kështu që nëse një bazaliom e cila është lokalisht agresiv, domethënë personi nuk pson, nuk vdes nga ai, po lokalisht agresiv, ai mund ta deformoj syrin, ta bëj invazion në sy, në vesh, në buzë, në hund, dhe të deformoj atë person, që natyrisht nuk është këndshëm të jetosh ashtu. Ka shumë raste kur vinë vetëm, domethënë kur tumori ka përfshi gjysmën e fytyrës ose ka përfshi gjithë veshën, për çka? Nga frika që të hiqet. Edhe domethënë e bien në atë fazë që shpesh ata persona, unë i them të tentu me i bin që duhet mu hek, po duhet të bësh diçka që prania juaj të jetë e përshtatshme për anëtarët familjes.
A kupton, se një i mo shumë, edhe të ketë deformimet e tilla nuk është kanë qënë fare. Po ka atash edhe 3, ka mosha 30 vjeqare me bazalioma, edhe gjithë një e shtyjnë. Edhe shtymja prapë nuk i dëmton, po gjatë procesit e eksizionit, do më thonë heqjes kirurgjikale, natyrisht defekti ka me qenë maj madh, edhe cikatriksi ka me qenë maj madh. Edhe pse? Pse nga friga që qka nëse heki? Gjithë tumoret du të hiqen. Gjithë tumoret. Edhe hiqen në atë mënyrë që pastaj patologu në bashkëpunim në të regon a është a i loj, qëfar loji, a ka qenë invaziv, a është hek në tërsi, po a mund të ripërsëritet. Po, prandaj bashkëpunimi ndërkolegial në mjekësi është qaj bashkëpunimi cili indihmon edhe pacientit. Po mirë se përmendet çështjen e bazaliomave dhe rritjes për rreth. Në fakt edhe mirë se përmendet këtë çështjen e lokalizimit në fytyrë, posaçërisht regioni periorbital, që është regioni për rreth syrit, ose kapakët e syrit, mund të jenë problematik. Unë thash se prognoza është e shkëlqyeshme, mirë po nganjëherë lokalizimi i vështirëson gjanat. Lokalizimi në kapak të syrit, ose në kandin e brendshëm të syrit, që është lokalizim relativisht i shpesht të karcinoma bazocelulare, ai me vete i bart implikime në kuptim të vështirësive të eksizionit total. Një pjesë e punës së patologut që është shumë e rëndësi është vlerësimi i margjinave të reseksionit. Do të thotë mjeku trajtues e largon tumorin dhe një pjesë të indit për rreth do të thotë tumorit. Do të thotë e quajmë eksizionin në të shëndosh. Do të thotë se lëkurës së shëndosh. Së bashku me një pjesë të lëkurës së shëndosh në mënyrë që të jemi të sigurt që tumori është eksiduar në tërësi. Dhe është puna patologut tani t'i markoj këto margjinat, do më thënë margjinat e eksizionit, dhe pastaj përmes teknikave të caktuara histopatologjike të vlerësoj se tumori a e prek margjinën e resekatit, dhe në qoftë se nuk e prek, sa ju afrohet, ose sa është afër, ose sa është larg margjinave të resekatit. Dhe kjo ka implikime direkte në trajtim. Te karcinoma bazocelulare, për shembull, është e mjaftueshme që eksizionit të jetë në ind të shëndosh, kuptim që margjinat të jenë të lira. Dhe realisht terapia mjafton me aq. Mirë po te karcinoma skfamoze, për shembull, ky tipi tjetër, nuk na mjafton vetëm që të jenë margjinat e lira, por duhet edhe distanca të jetë e tolerueshme. Ekzistojnë protokole ndërkombëtare derisa çfarë në kuptimin e asaj se çfarë distance është e tolerueshme nga margjina. Do të thonë nga margjina tumorit nga margjina e resekatit. Dhe në parim për karcinomën skfamoze, nëse është deri 5 mm, do të thënë nëse është mbi 5 mm nga margjina e tumorit, nga margjina e resekatit, nëse është mbi 5 mm, konsiderohet e mjaftueshme. Mirë po nëse është nën 5 mm, atëherë trajtimi vazhdueshëm nënkupton edhe aplikimin e radioterapisë. Disa cikle e radioterapi në kuptim të për shkak të evitimit të mundësisë për recidiv, ose për sëritje lokale të tumorit. Kurse tek melanoma, do të thotë kërkohet një margjinë edhe shumë më e gjerë, realisht për shkak të potencialit që kanë melanomat për të lëshuar satelite për rreth, i thujmë ne. Do të thotë për rreth margjinave të tumorit, atyre që shihen me sy, ekziston potenciali i lëshimit të sateliteve, më thojza, tumorale, për rreth tumorit. Kështu që te melanomat realisht kërkohet një margjin 5 cm. Lëkurës shëndosh. Për rreth margjinave. Ndërsa në rastet kur një person ka vendosur dhe është bindur që të largoj atë pjesë, a ka ndodhur që të përsëritet diçka e tillë ose të gjendet e njëjta pas një kohe në pjesë tjera të trupit? Shumë rrallë, sipas statistikave, 4% të këtyre tumoreve, kryesisht bazaliomave ose spinaliomave mund të recidivoj. Sepse janë disa procese tash që mos të hyjë, se mund të jenë të pakuptueshme për ju, po do të thonë 3-4% mund të përsëriten në atë vend, përkundër faktit që ai eksizioni bëhet në të shëndosh. Sepse kjo zhvillimi mundet me qenë, i themi, perineural për gjatë enëve të gjakut, po do më thonë ai 4% prapë arsyeton do më thonë eksizionin, i cili duhet me qenë patjetër.
Na jemi në minutat e fundit e di që ka edhe shumë detaje tjera me përmend për kancerin e lëkurës. Për fund, prej të dyve kisha dashur se çka duhet të dinë paraprakisht ata që të jenë më të shëndetshëm, sidomos lëkurën e tyre, mos i po. Thjesht siç tha, mbrojtja, kontrolli vetvetit, kontrolli te dermatologu, kur është dermatologu e vlerëson, a është domethënë për eksizion, me kirurgji miren gati gjithë profilet, varësisht prej lokalizimi që kam prej maksilofacialis, kirurgu plastik, oftalmologu, orëllës, kirurg abdominal, dermatokirurgu, gjithë miren me eksizion, gjithë e din punën e vetë, bashkëpunimi mes dermatologut, kirurgve dhe patologut është i pashmangshëm, edhe onkologut për ata që kanë metastaza, fatmirësisht kemi edhe onkolog, të cilët e din punën e mirë, kështu që pacienti edhe nëse i shfaqet, kanceri i lëkurës, ekipi, ekziston QKU, po i ofron gjitha, kështu që si porosi, kisha thonë që një ndryshim i cili shfaqet rishtas për një muaj nuk hiqet vetvetiu edhe me lyrje, maksimumi 3 muaj, ai duhet të lajmërohet edhe të trajtohet në mënyrë adekuate. Çfarë do që është lëndim, djegje, çka do që është ai ndryshim i lëkurës? Ose ndryshim i ri i shfaqur. Doktor, për fund? Për fund, unë do t'ju rekomandoj shikuesve atë që aplikoj edhe vetë realisht. Ajo është mbrojtja nga rrezet e diellit, jo vetëm kur jemi në Bregdet, por edhe gjatë muajve të verës. Unë personalisht e aplikoj, gjatë muajve të verës, aplikoj çdo mëngjes, aplikoj mbrojtës kundër diellit, do të thonë në sipërfaqet e fotoeksponuara. Cilat janë ato? Është fytyra, janë laprat e veshëve, edhe shpinda e shuplakave. Kjo është diçka shumë e lehtë, një praktikë shumë e lehtë, vetëm kërkon një disiplinë, të themi, ashtu derisa ta vesh në binar. Ajo ishte e para, edhe e dyta është kur jemi në Bregdet, paradite në Bregdet deri në ora 12 maksimum, pastaj prej orës 4. Kjo është diçka që unë e aplikoj realisht me familjen time me vite, ashtu se këtë ja rekomandoj edhe populatës. Deri në 12 paradite, pas 4-ve basdite. Kisha shtu këtu që me qenë se dhe tani populata është mjaft, e orientuar edhe ka bjeshkataria, edhe nga skimi, do të mbrojtja duhet jetë pa tjetër edhe gjatë verë, edhe gjatë dimrit, po gjatë sporteve, dimrore. Sepse aty potenciali i dëmtimit është shumë më i madh për shkak të efektit të reflektues të borës që ka, dhe me që rast, rezatimi është mjaft i rrezikshëm. Faleminderit shumë, doktoresh. Doktor, faleminderit shumë. Besoj që do t'ju kemi prapë për tema tjera, sepse ka shumë çka që dëgjuesit dhe shikuesit e Klan Kosovës ka nevojë për të mësuar, e ku ka më mirë se kur i ndëgjon nga ekspertët e kësaj fushë. Faleminderit shumë edhe juve miq. Mos harroni nesër do të shihemi me një temë tjetër me mysafir të tjerë dhe do të shtjellojmë tema të cilat gjithmonë janë në interes tuaj të gjithëve që na shikoni. Faleminderit shumë, qëndroni me Klan Kosovën.